Mendoj se këfori nuk i din të gjitha problemet e shtetarit. Kejfur një e dovolj upoznat sa problemi me lokalnë stanovnishtë. Nuk është edhe qas në ndjeni. Ka bon detalj në nëpoznat e problemi. Mendimi im është që këfori të intereson ma te për qështja e sigurisë. Timovi za vezu i nadgledanje su deo Kvorove misije. Mi smo ovde da saslušamo i shvatimo probleme ljudi koji žive na Kosovu. Možete da nas kontaktirate i pričate o vašim problemima i brigama. Mi smo tu da bi vas saslušali.